Është e vërtetë. Këto 3 shenja do të bëjnë një gabim të madh. Kujdes me këto 4 data. Është e vërtetë. Mos shkoni më tej. 3 shenja janë duke u drejtuar drejt gabimit të tyre më të madh të javës. Kujdes ekstrem me 4 data specifike brenda ditës. Një vendim i gabuar shkatëron fatin. Zbuloni menjëherë si ta ndaloni katastrofën. Mbrëmja e së mërkurës sjell një valë energjetike të shpejtë, por kjo shpejtësi shpesh vjen me një rrezik të madh. Lajmi i fundit që vjen nga yjet është një paralajmërim serioz. 3 shenjat të zodiakut janë në rrezik të bëjnë një gabim të madh sot. Ky nuk është një gabim i vogël, por një lëvizje që do të ketë pasoja afatgjata në jetën profesionale, financiare ose marrëdhëniet personale. Yjet na kanë dhënë një detaj të rëndësishëm. Ekzistojnë 4 data orare kyçe brenda ditës ku ky rrezik është më i lartë. Qëllimi ynë është t'ju bëjmë të ndërgjegjshëm për këtë rrezik dhe t'ju ndihmojmë të shmangni këtë kurth. Mos bëni asnjë vendim të rëndësishëm para se të dëgjoni këtë paralajmërim. Le të shohim cilat janë këto shenja dhe cilat data duhet të shmangni me çdo kusht. Luani. Gabimi i madh për ju sot lidhet me egon dhe mospranimin e ndihmës. Mund të jeni në prag të një suksesi të madh, por dëshira juaj për të bërë gjithçka vetë ose për të marrë të gjithë meritat do të çojë në një dështim të plotë. Gabimi fshihet te arroganca profesionale. Ju duhet të pranoni se keni nevojë për ndihmë nga një bashkëpunëtor dhe duhet të ndani lavdin. Gabimi i dytë është nënshkrimi i një kontrate pa e lexuar me vëmendje. Kjo ditë ju gjen me besim të tepërt, i cili mund të shfrytëzohet. Kujdes ekstremisht rreth orës 14:00 dhe orës 19:00 të ditës, ku nxitimi do të jetë më i lartë. Në këto momente, ndaloni gjithçka. Mos e humbni kohën tuaj duke menduar se jeni më i miri, por veproni si një lider i vërtet që bashkëpunon. Kjo ditë kërkon modesti dhe punë në grup për të shmangur gabimin fatal. Besojini aftësisë tuaj për të udhëhequr, por mos i neglizhoni ata që ju mbështesin. Akrepi. Për ju, gabimi i madh lidhet me paranojat dhe dyshimet e tepërta. Jeni në rrezik të bëni një gabim shumë të rëndë emocional dhe financiar bazuar në një informacion të pasakt apo një thashethem. Gabimi fshihet te besimi i verbër te një burim i dyshim. Mos i besoni një personi që nuk e keni provuar më parë. Ju mund të jeni të prirur të bëni një investim të madh bazuar në një premtime boshe ose të shkatërroni një marrëdhënie duke shfaqur xhelozi pa bazë. Kujdes ekstremisht rreth orës 11:00 dhe orës 22:00 të ditës. Këto janë momentet kur emocionet tuaja janë më të paqëndrueshme. Në vend që të ndërmerrni një veprim, bëni një hap pas dhe flisni me dikë të besuar. Mos lejoni që dëshira për kontroll t'ju bëjë të humbni gjithçka. Ky gabim mund t'ju kushtoj shumë, prandaj jini i kujdesshëm me veprimet tuaja dhe bëni zgjedhje të mençura. Mësoni të merrni frymë thellë dhe t'i besoni lidhjes suaj, sepse ndarja sot do të jetë një humbje e madhe. Birgjëresha. Gabimi i madh për ju lidhet me kritikën e tepërt dhe perfeksionizmin. Jeni në rrezik të prishni një mundësi të shkëlqyer profesionale ose një marrëdhënie duke u fokusuar te detajet e vogla dhe duke kritikuar dikë me të cilin bashkëpunoni. Gabimi fshihet te analiza e thellë që ju bën të harroni pamjen e madhe. Kjo sjellje mund të shkaktojë një shkputje të madhe me një epror ose një partner. Mos u fokusoni te rregullat, por te njerëzit. Kujdes ekstremisht rreth orës 16:00 dhe orës 21:00 të ditës. Këto janë momentet kur ju mund të jeni më të prirur të bëni një koment të panevojshëm. Në vend që të kritikoni, ofroni zgjidhje. Nëse bëni një gabim, pranoni atë. Mos e humbni kohën tuaj duke u ndier fajtor. Ky gabim mund t'ju kushtoj shumë, prandaj jini i kujdesshëm me veprimet tuaja dhe bëni zgjedhje të mençura. Përdoreni aftësinë tuaj për të organizuar, por jo për të kontrolluar të tjerët. E morët paralajmërimin. Tani e dini saktësisht se cili është gabimi i madh dhe cilat janë datat që duhet t'i shmangni. Kjo është fuqia e njohurisë. Ndaluni, merrni frymë thellë dhe veproni me kujdes.
Ju keni fuqinë për ta shmangur këtë fat. A do ta ndalosh gabimin? Lini një koment më poshtë dhe na tregoni shkurtimisht se cili paralajmërim ishte më i rëndësishmi për ju sot. Shpërndajeni këtë thirrje urgjente me miqtë tuaj, sepse njerëzit që i doni kanë nevojë për këtë paralajmërim sot. Nëse dëshironi të merrni mesazhe të tilla urgjente dhe të shmangni fatkeqësinë, abonohuni te Zëri i Universit dhe aktivizoni zilen.